Ty po. Tu e shofim Riki Balboen se sa i fort është, kur t'jetë tanë bashkë. Finished. Ta që mirë atë, kokë kokë me ty për finalist, se ta uli kokën. Po pra, po jo, ej, s'ke nevojë se do jesh kokë kokë edhe me tjerë, bashkë me mu. E di pse, se do kuptosh që aty që Bigu s'e fiton kurrë. A e krymë aty, si thu ti? Ty do e kuptosh që Bigun s'e fiton kurrë. A thash, imagjino me dal ky i dyti, tha Thelo, a di qa hovit merr ky? Kokë kokë me ty thashë unë. Ta jo, jo. kuptosh vetëm që ti Bigun s'e fiton kurrë. Duhesh me ditë që njerëz ma të zhurmshëm edhe edicionet e kaluara, s'kanë shku në finale. Jo, nuk kanë shku. Jo njerëz, po njerëz, njerëz që kanë ndryshu lojën, njerëz strategjik, njerëz që e njohin lojën nga mrena jashtë. Mhm. Ato kanë shku. Kështu që unë kam ba edhe këtë, Edhe atë, edhe këtë, edhe këtë, bam, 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 bam. Kuptove? Po, Sepse jam lojtari më i mirë, kjo s'ndryshon kurrë. Lojtari më nana e punës. Për të dytë s'ka vend. Ky e ka thënë. Për të dytë s'ka vend. Tash ju kuptoni çfarë po them. Si mund të jetë tu u fol jashtë për mua që ti e din një copës se ke ardhur ma herët. Ma që ka ndodhur shumë gjana ma që mas asaj. Ka ndodhur dasma, ka ndodhur. Ej, Po nuk e din e Aq mirë po flasim për ty sa s'e ke iden, e ke zbardh Nuk e ke iden. Nuk e ke iden. Nga aq i zi sa. Iden nuk e ke. Nga aq i zi sa vetëm Zoti lart e di. Nuk e ke iden. Në rregull. Vetëm mos u mërzit, se ty do të pusin vetëm Mirkoja. Vetëm Mirkoja. Kush a Mirko? Miru, Mirko është ai njeri që ty të ka lënë njollë datën 3 janar. Ky ushtari që ka ngel me trauma nga 3 janari. Ndezë. Është po jo, më shëndes me fikën. A fiku. A shu është Do të më thonë me ndez. Tani e ndeza. Sigur. Oh, një. Po është fiku. Ja akoma ju remenja që po. Fodullëku juj Ec. Mashtrimet e juja. Au, mashtrimet dolën. Edhe ligësia juaj ju me vërtet ju remenja që do dalin në bie. Alla ile me Njëri dje u bë për çajt ere. Kokën vetëm poshtë e mante. Pse ç'a ndodhi dje? Bë për çajt, se ti pyete. Vetëm kokën poshtë e shike na për shtëpi. Pse lypë me dal dje, s'po kuptoj. Vetëm kokën poshtë e mante. E bë për çajt dje. Jo, jo, një sekondë, jo, jo. se kam me Mateo, ne kam me ty, çfarë? Lypë për dal. Pse thoj hajde dalim? Kush tha hajde dalim? Ti dalim ne? Kur thash hajde dalim? Të dalim ne ta fitojmë këtë bigun. Tu u viktimizu, si viktimë. Më është bomba që i thash që ke ti ndorë. Jo, se tha dhe furt, kur pe thoshte Ledioni, dalim neve, tha, ta fitojmë këtë. Dalim ne ta. Po ne s'ka, s'ka emision, o hajvan. O zotri dhe je, ky thoshe, s'ka emision po ne, o dalim, unë i thash jo, do rritu. Tani ky e vazhdoj. Kur më mbrapa? që e ke thënë, je ti. Ke thënë, dalim ne ta fitojmë këtë. Kur, kur, kur në prime, kur? Kur ke rasti Selinit? Ore, kur u çut ju që ikët për të darka? Jo, jo, ai ke moment tjetër shumë i veçantë, special për ty. Kur? Selin kur u kthy edhe që e folke Ledioni me Selin, a, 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 u kry. Po pra, se po thosha, e thashun atje, o vlla, jemi, jemi, jemi ne lojtar këtu, apo jemi me familjar? Qofse jemi me familjar, ok, hajde dalim. Po, po, kështu ka thënë. A dolëm ne më të qintë? A dolëm ne që pas kemi bërë Ashtu jeni, nuk është se dolët, ashtu jeni. Pas ndorë. Dolët ashtu si jeni. Nuk ka emision, o budallaj. Dalim, dalim, sepse këtu i bie që është lujt me emision pa ne, o budallaj. Jo, po flisja dolët po, jo, e bani lojë Dolët ashtu si jeni. Ne, ne me familjar. Po, po, edhe ti je me shtet. Se kur ka bërtit Rogerti këtu thoshte Selini cillet babën pallafaqot me mu dhe Mirin, ti ma e gojën myllti. Jerë si Jo, jo, ka thonë kështu. Jerë s'ke fol, jo, jo. Fol me zaklardi, miku, se sa gjëra të vogla ato. Dëgjoje pra. Sa gjëra të vogla ato. Asnjëherë. Asnjë gjë s'ke bërë. Asnjëherë. Miri s'ke çu. Qoftë do me dëgju, qoftë do. Asnjë Asnjë moment. Ky ky më ka thënë mua. Qoftë vjen babai i saj dhe ti. A përballesh me të po. Po ky që s'ka bërë si pozicion. Ai ka bë propagandë, tu çu kom, tu bë thirrje. S'ke fol je. O, Rogert, ju lutem Rogert. Edhe për babën tënd që të bëmë. Edhe babën tënd, vlla, fisin tënd i përballoj. Edhe ty, o player. Po ti je dhjakse, ti je frikacak. Mateo Borri. Po ti je gjyqëre. Bosi i Elbasanit Gazit. Bjere, përball, se ti s'je burrë. Vin baba jam, mu ballafaqu me mu. Po kjo tash, kush do të më marrë qëndrim për ty? e llumit shoqërisë. Se ky, ja pra, se ti je lepurush. Baba jot a burrë, që s'ka ti s'je burrë. Edhe baba jot vin. Dhe ka ju këtu me degjeneru vete. Po miku, e di sa lartë babi para teje. Nuk e kem shtet Selinin një herë. Babën tim e dënë të du gjithë, nuk ka njeri që të dojë. O kush je ti ma bud? Flasësh ti dysh gojë. Ja pra ti bana ti. Ja pra he. Qa e, baba jot ka tendenca ma shumë me të familjarisht, o njëra. Ndash me e di. Ti atë një familjarisht, o njëra. Ti e plerë. Ja, ha, po ja plerë. Po ama baba jot do më takojnë mu. Baba jot do më takojnë mu. Ama baba jot do më takojnë.